ke shku në Pçin pa e vet vjehrrën? Vjehrrën jo, se atëherë u kon ma ndryshe tash. A janë të mira vjehrrat veç për m'ja kqyr fëmijët e reja? Po do të m'ja kqyr, ata djalit i kje. Jena të Kosova Infos edhe pyetja jonë e sodit është kjo. Sa duhet më respektu vjehrra apo reja? Edhe vjehrra dhe reja, ma shumë do të m'i respektu. A ki vjehrr? A ki re? Jo hala. A ki vjehrr? Jo, më kanë dek. Kanë dek. Po. Ti kur je kon nuse, çka ke ba? Po e kom respektu që kom pas mundësi. A ke shku në Pçin pa e vet vjehrrën? Vjehrrën jo, se atëherë u kon ma ndryshe tash. E tash, çka menon në rejat e tua? Po e rejat e mia tash në varet prej djalit. Qysh në respektu djalit, të respekton edhe reja. Po thua? Po, vëlla. A ki naj shoqe, naj familjare që është bo vjehrr? Po, kam. Çfarë raporte kanë? Mirë aty. Për kojshi të mira, apo shko dhe me ta? Me nejtë. A ke pas naj moment që i ke thonë vjehrrës tane ku, ose vetit, ku ko mëre zot, kam apru një veti këtë vjehrrë? Jo, se atëherë po ma ndryshe. S'ke mujt me i thonë të vjehrrës, i kena respektu dhe i momentin e fundit, ja kena pas mundësi. A janë ku najherë te nana për vjehrrën? Jo, se atëherë. Se guxo? Jo që s'kom guxu, po kom pas respekt. Për i me. Po. E sot, kur po nin këto raste e rrehi vjehrrën, e përzuni vjehrrën, e rrehi renë, çfarë thuti? Unë kisha thonë do të me kom nivel dy part, pala vjehrra dhe reja normal. Kjo është shika jote, e? Jo, kjo e vllavit. Okej. Sot, në ditë sodit, çka s'po nin? Po nin qa mos, veç mos me qelë Facebookun kërë. Çfarë mesazh ju kishe dhënë gjithë vjehrrave? Kisha thonë respektoni rejat. A je pregadit ti, sa vjet i ka djali? I ka 29. A ka gjetë nusën? Le. A je pregadit që kur t'vjen nusja ti mu boksu me ta? Normal, normal, gjithkush ka qef me pas mirë ma mirë për re. Çka ki me ba për rejën tane? O, dua shumë i kisha thonë rejës tem. Kisha Seriozisht? respektu në momentin. E kishe respektu? Po. E nëse ajo s't'kish dash, çka kishe ba? Ai, më varet tash, djali, në thash, ndosh djali dën edhe reja, s'dosh ti djali as reja s'dën. Normal. E vërteta. A e kishe shti në magje? Uzë, po s'pëgatoj vete, po shtirjen. Seriozisht? Jo, me çfarë? A e kishe mësu me të hollu baklav? Po e nashtë e din se tash s'ka, s'ka po do E pa tash. e ka thejt e në dhej, së një shtin bram. E kisha thonë anë e blejm hazër. Seriozisht? Po, A ja kishe fshi shpijën? po, mëre pse ja qa moj. Normal, do të, A janë të mira vjehrrat veç për m'ja kqyr fëmijët e reja? po do të m'ja kqyr, ata djalit i kje. E çka thu për një vjehrrë që s'ja kqyr fëmijën e rezve? Jo, e a kqyr s'ka njeri që s'i kqyr, se i ka djalit. Seriozisht? E këto që po rrehen re vjehrr, pja shkulin flokte, pishe edhe ti na për rrjete sociale. Po, po, për shumë, la. Çka po thu ti? A po thu zot që s'kam re? Po, e kur po shë qa mazë, la, po them shqyqër një herë, hale se si A më ki kunata? Kështu, Kunata te burri, te burri. qysh po thu, kunata nuse para meja, qysh? Po, po, ose mas te. Po, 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 kam edhe Qysh o kanë raportet me A, mes atëherë o kunata? kon për të mirë, vëlla, atëherë kena kalu mirë. Seriozisht? Modja o vetë, qa ka thonë? E amen. madja o Po. veta, po që ata e kanë desh djerria mas shumë. Ma, në dënosht. Ti e sot Po, a na je mo ka? e treta. A, ti s'pas ka vetë kërkush. Edhe më kanë vetë, edhe i kom vetë. Për i mena, ta zemrën. Çfarë mesazh ju kishe dhënë gjithë reja? Rejava i kisha thonë, pak ma konë ma qetësme, qetësushme, mos me... Pa qetësushme, po, më mos u agresivni Me, po shumë. agresiv- Se vëllai po na vint me agresivitet në shtëpiton. Po, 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 vinë qa me bo tash. Ta zemrën, të Hajde, i zoti. kalon mirë. E ju të dashur me që rrini me neve, sepse gjanat e mira i sëllën veç na, Kosova Info ju informon për çdo gjë.